Të nderuar shikues, mirëmbrëma, jeni me edicionin qendror të lajmeve në RTK. Në vazhdim ndjekim disa nga titujt kryesor. Republika e Kosovës prej sot mund të konsiderohet se ka ushtri, krejt deputetët shqiptar u bën bashkë në këtë ditë historike për shtetin tonë. Rrëfimi që tronditi opinionin Vasfie Krasniqi Godman u dekorua nga presidenti me titullin qytetare merituar e Kosovës. Dita e BE-s kundër trafikimit me qenie njerëzore u shënua dhe në Kosovë me moton mos hesht ndihmo luftimin e trafikimit me njerëz. RTK sjell bukurit e fshatit malor Mollopolci, cili shquhet për burime të shumta të ujit. Fillojmë tani me zërsisht. Republika e Kosovës prej sot mund të konsiderohet shtet me ushtri. Kjo për faktin se deputetet me shumicë votash kanë miratuar 3 projekt ligje për shëndrimin e FSK-s në ushtri. Padyshim dita e sotme është historike për shtetin e ri, derisa për ushtrin u bashkuan sot të gjithë deputetet shqiptar. E serbet e dirigjuar vazhdimisht për këtë temë nga Beogradi edhe sot bojkotuan seancën. Krejt lidershipi i Kosovës edhe sot disa herë përsëriti se kjo ushtri do të shërbej të gjithë qytetarëve pa dallime etnie. Pozit e opozit u bashkua në Kuvendin e Kosovës për të votuar 3 projekt ligjet që kanë të bëjnë me shëndrimin e FSK-s në ushtri të Kosovës. Me vota unanime nga deputetët shqiptar dhe komunitetet jo serbe, legislativi i vendit i dha dritën e gjelbër pakos së projekt ligjeve të cilat avancojnë rolin e forcës së sigurisë së Kosovës në forcë të armatosur. Me këtë rast, kryeministri Ramush Haradinaj ka falënderuar të gjitha grupet parlamentare, të cilat në parim kanë mbështetur pakon e projekt ligjeve për FSK-n. Siguraj që një Kosovë sigurt, gjithë kanë arsye më undit sigurt, edhe komunitetet, gjitha komunitetet, pra kjo është vërtet një punë që bëhet për gjithë qytetarët e vendit, sa i përket funksioneve të forcës sigurisë, të 3 ligjet e kanë një detyrë, pra një funksion, është mbrojtja e integritetit territorial të Republikës së Kosovës, mbrojtja e qytetarëve dhe komuniteteve të Republikës së Kosovës, pra dhe komuniteteve, mbrojtja ushtarake civile dhe pjesëmarrja në operacionet ndërkombëtare. Ndërkohë grupet parlamentare kanë shprehur të gjitha qëndrimet pro miratimit të kësaj pakoje të ligjeve, derisa kanë thënë se vërejtjet e tyre do t'i japin gjatë punës nëpër komisione. Kur ne kërkojmë mandat të ri për forcën e sigurisë Kosovës për ta bërë ushtrit mirëfillt, ne nuk kërkojmë asgjë më shumë se sa që kanë fëmijët tanë. Shtetësia dhe pavarësia Kosovës, integriteti dhe sovraniteti i saj, asnjëherë nuk mund të jetë plota dhe funksionale pa një ushtrit mirëfillt dhe moderne. Përjashtë të Partisë Demokratike të Kosovës në etapat ndryshme kohore kanë kontribuar prej formimit të QK-së deri te transformime tjera. Kështu që nuk ka nevojë për ndaj retorik rahaxhokse, mirë po na do të japim kontributin ton gjatë leximit dytë të këtij ligji. Deklarojmë që të 3 ligjet për FSK-n ne i mbështesim dhe i kemi mbështetur gjithmonë. Qoftë në 2014 ndryshimet kushtetuese, qoftë në 2017 nismat ligjore që kanë qenë nga zyra e presidencës, qoftë edhe sot të sponsorizuar nga qeveria. Bërja e ushtrisë me ndryshime kushtetuese ishte një rast i humbur për shkak të inateve politike, ndërsa tani me ligj është një mundësi e dytë edhe pse nuk mund t'i thuhet ushtri e mirëfillt. Sidoqoftë, Forca e Sigurisë së Kosovës me legjislacionin e ri do të merr rolin e ruajtjes së integritetit territorial të vendit, qytetarëve, pronës dhe interesave të Republikës së Kosovës. Është meritori gjithë populli i Kosovës që kemi 3 projekt ligjet e transformimit të Forcës së Sigurisë së Kosovës, dhe normalisht që kjo përkrahet nga grupi parlamentar i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe që në leximin e dytë do t'japim kontributin ton. Sot Kuvendi i Kosovës po bën edhe një hap përpara drejt forcimit të shtetit Kosovës, duke miratuar 3 ligje që përbëjnë bërthomën e një shtetit dhe bërthoma një shtetit është siguria e vendit. Të vetmit që kanë kundërshtuar kanë qenë grupi parlamentar i listës serbe.
Pas kundërshtimit, ata kanë lëshuar seancën e kuvendit. Ndërkohë, Kuvendi i Kosovës ka vazhduar punën me ratifikimin e disa marrëveshjeve ndërkombëtare. Rruga deri tek bërja e Kosovës me ushtri ka një historik të gjatë. Mira ish ushtar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës pas përfundimit të luftës përmes një marrëveshje ndërmjet qeverisë e përkohshme të Kosovës me përfaqësuesit ndërkombëtar, veshën uniformen e TMK-s, të cilën e mbajtën për 10 vjet. Në vitin 2009 ndodhi transformimi tjetër, ai i TMK-s në forcat armatosura të Kosovës, i cili zgjati deri sot, kur edhe zyrtarisht nisi formimi i ushtrisë së Kosovës, proces ky historik për Kosovën. Rrugën deri tek ushtria e Kosovës e sjell kronika në vazhdim e gazetarit Arton Mulliqi. Në kohën kur ishin bërë këto xhirime, rrallë kush e kishte menduar se do të vinte koha kur Kosova do të bëhej me ushtri. Mira djem dhe vajza të Kosovës, por edhe të tjerë të ardhur nga diaspora e vise të tjera shqiptare, kishin veshur uniformën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës në luftën për liri, uniformë të cilën e bartën deri në ditën e çlirimit. E pas përfundimit të luftës, në bazë të marrëveshjes së qeverisë së përkohshme të Kosovës me përfaqësuesit e Bashkisë Ndërkombëtare në Kosovë, bazuar edhe në marrëveshjen e Kumanovës dhe atë të Rambujës, ndodhi edhe çmilitarizimi i UÇK-s. Me këtë marrëveshje ishte paraparë të bëhej edhe transformimi i UÇK-s në trupat e mbrojtjes së Kosovës, proces ky që nisi në vitin 1999 dhe përfundoi në vitin 2000. Komandanti i parë i TMK-s u emërua general-lejtnant Agim Qeku. Sipas marrëveshjes, detyrat dhe të drejtat e TMK-s ishin veprimi për ndalimin dhe zvogëlimin e dëmeve nga katastrofat natyrore dhe aksidentet, ofrimi ndihmës në zonat e rrezikuara, ndihma në pastrimin e fushave të minuara dhe ndihma për rindërtimin dhe komunitetet. TMK-ja përfaqësonte të gjithë qytetarët e Kosovës, si e tillë TMK numëronte pjesëtarë të komuniteteve jo shqiptare, si dhe bashkëpunonte me të gjitha komunitetet në terren. Këto detyra e përgjegjësi pjesëtarët e TMK-s i kryen për 10 vjet, derisa në vitin 2009 erdhi koha për hapin tjetër, atë të transformimit të FSK-s në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Më 2 shkurt të vitit 2007, i dërguari special për statusin e Kosovës, Marti Ahtisaari, dorëzoi propozimin e tij në Prishtinë dhe Beograd, standardet për Kosovën, në të cilën parashihej edhe shpërbërja e TMK-s dhe krijimi i një force të re. Bazuar në këtë plan, me 21 janar të vitit 2009, TMK u shua dhe një vit pas shpalljes së pavarësisë, Kosova krijoi forcën e saj të sigurisë. Me këtë vendim parashihej që FSK të përbëhej nga 4000 ushtar aktiv dhe 2500 rezervë. Gjatë tërë kësaj kohe, FSK kishte punuar shumë me KFOR-in dhe aleatet e saj që pjesëtarët e saj të trajnohen e edukohen ushtarakisht në vendet të ndryshme të botës, kryesisht në Amerikë, duke krijuar kështu imazhin e një ushtrie të vërtetë. Më 4 mars të vitit 2014, qeveria e Kosovës mori vendimin që të formohen forcat armatosura të Kosovës si ushtrie e Kosovës, e cila parashihej që t'i arrijë kapacitetet që mund të sigurojë integritetin e Kosovës në një periudhë tranzicioni prej 10 vjetësh, por që për arsye të ndryshme kjo nuk ndodhi. Në bazë të planit të Ahtisaarit, me të cilin edhe ishte shpallur pavarësia e Kosovës për ndryshimin e misionit të FSK-s, ishte nevojshme që të amandamentohej edhe kushtetuta e vendit, por kjo ishte e vështirë të bëhej proceduralisht, pasi që për këtë nevojitej edhe vota e deputetëve të pakicës serbe. Pas kundërshtimeve të vazhdueshme të përfaqësuesve politik të serbëve të Kosovës, kryesisht të dirigjuar nga Beogradi, zyrtar, i cili e konsideron ende ushtrinë e Kosovës si kërcënim për rajonin, institucionet e Kosovës nisën ta përmendin mundësinë e ndryshimit të misionit të FSK-s përmes ndryshimit të ligjit. Propozimi i parë për këtë erdhi nga presidenti Hashim Thaçi, i cili hasi në kundërshtime të ashpra të përfaqësuesve ndërkombëtar në Kosovë, të cilët ishin kategorik kundër kësaj ideje të presidentit. Ata madje kërcënonin se në këtë mënyrë Kosova po rrezikonte krejt atë që ishte arritur deri tani rreth krijimit të ushtrisë. Gjërat ndryshuan pas asamblesë së përgjithshme të OKB-s dhe vizitës së delegacionit të Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur qeveria e Kosovës procedoi në kuvend 3 projektligjet që lidhen me transformimin e FSK-s në ushtri të Kosovës. Kosova e ka bekimin e Amerikës
Departamentin mbrojtjes për ushtrimin e Kosovës. Ky ndoshta është lajmi më i mirë që sjellim prej Amerike kësaj herë. Tash që Amerika dha bekimin, procesi i bërjes së Kosovës me ushtri nisi, pasi që kuvendi sot miratoi 3 projekt ligje, të cilat shtojnë kompetencat kësaj force. Ligjin për Ministrinë e Mbrojtjes, atë për FSK-n dhe për shërbim në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Procesi i kompletimit të ushtrisë së Kosovës, e cila do të ketë 8.000 pjesëtar, 5.000 aktiv dhe 3.000 rezerv, të cilët do të jenë të pajisur me armë në përputhje me nevojën dhe kërkesat e FSK-s, do të zgjas 10 vjet. E 3 ligjet e votuara sot në Kuvendin e Kosovës, të cilat japin udhë krijimit të ushtrisë së Kosovës, parashohin organizimin e Ministrisë së Mbrojtjes, kompetencat, organizimin dhe funksionimin e FSK-s, si dhe kushtet e përgjithshme të shërbimit në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Një përmbledhje të projektligjeve të miratuara sot nga Kuvendi e sjell me kronikën në vazhdim kolegu Arton Mulliqi. Me projektligjin për Ministrinë e Mbrojtjes bëhet riorganizimi dhe kalimi i Ministrisë së Forcës së Sigurisë së Kosovës në Ministri të Mbrojtjes në kuadër të Qeverisë së Republikës së Kosovës, me qëllim të mbikëqyrjes dhe kontrollit civil demokratik mbi Forcën e Sigurisë së Kosovës. Në nenin 3.3 të këtij projektligji thuhet: Ministria harton dhe zbaton politikat e përgjithshme shtetërore të mbrojtjes në nivelin strategjik, si dhe ushtron funksione e kompetencat të saj në përputhje me Kushtetutën dhe këtë ligj, me strategjinë e sigurisë së Republikës së Kosovës dhe strategjinë e mbrojtjes, si dhe legjislacionin e fuqi. Në projektligjin për kompetencat, organizimin dhe funksionimin e Forcës së Sigurisë së Kosovës, në nenin 4.1 dhe 2 thuhet: Forca e Sigurisë së Kosovës mbron integritetin territorial, qytetarët, pronën dhe interesat e Republikës së Kosovës. Forca e Sigurisë së Kosovës është forcë ushtarake multietnike, profesionale, armatosur dhe autorizuar për të shërbyer në vend dhe jashtë vendit në pajtim me mandatin e dhënë kushtetues dhe ligjor. Në nenin 7 përshkruhet armatimi për ushtrinë e Kosovës. Aty thuhet se FSK do të jetë e pajisur me armë dhe sistemet e armatimit në përputhje me nevojat e FSK-s për përmbushjen e kompetencave dhe detyrave të saj. Në nenin 10 parashihet përdorimi i forcës nga pjesëtarët e FSK-s. Forca e Sigurisë së Kosovës është e autorizuar të përdorë forcën, armët e zjarrit, mjetet dhe pajisjet që i ka në përdorim me qëllim të përmbushjes së kompetencave dhe detyrave të dhëna kushtetuese dhe ligjore. Ndërsa pika 2 parashek kohën kur pjesëtari i FSK-s mund të përdorë forcën ndekje prurse. Sa i përket kontrollit dhe mbikëqyrjes demokratike, neni 14 i projektligjit përcakton që Forca e Sigurisë së Kosovës i nënshtrohet kontrollit civil demokratik, sundimit të ligjit dhe obligimeve ndërkombëtare. Neni 21 flet për emrimin e komandantit të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Ministri rekomandon qeverisë një kandidat të përshtatshëm për të emëruar komandanti i Forcës së Sigurisë së Kosovës nga presidenti. Që të jetë i përshtatshëm për të marrë në shqyrtim, kandidati duhet të ketë mbajtur gradën e general-majorit, së paku 12 muaj. Neni 23 i projektligjit parasheh organizimin dhe strukturën e Forcës së Sigurisë së Kosovës. Pikat 1, 2 dhe 3 të këtij neni thonë: FSK vepron në tërë territorin e Republikës së Kosovës nëpërmjet zinxhirit të unifikuar komandues. FSK përbëhet nga një komponent aktive prej jo më shumë se 5.000 pjesëtar dhe nga një komponent rezerv prej jo më shumë se 3.000 pjesëtar. Projektligji i tretë i miratuar sot në Kuvendin e Kosovës për krijimin e ushtrisë së Kosovës është ai për shërbimin e FSK. Neni 7 i këtij projektligji flet për kohëzgjatjen e shërbimit. Aty në pikën 1 dhe 2 thuhet: Kohëzgjatja në shërbim në FSK është e ndarë në shërbim afatshkurtër dhe afatgjatë, e përcaktuar me kontratë të shërbimit sipas rregullave dhe kushteve të parapara me rregullore të veçantë të nxjerrë nga ministri. Pika 2, pjesëtari rezerv gjatë kohës së angazhimit i nënshtrohet rregullave dhe kushteve të shërbimit sikurse pjesëtari aktiv. E tani do të flasim në studio me deputetin Daud Haradinaj. Zoti Haradinaj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Na thuaj, Kosova po bëhet me ushtri. Çfarë do të thotë kjo ditë për shtetin e Kosovës? Po, kompletojmë infrastrukturën shtetërore, do të thonë, ne kemi shpallë pavarësinë, vetëm mekanizëm mbrojtësi cili nuk është kriju, do të thonë, deri tash fatbarësisht sot arritëm që të kemi një unitet përgjithshëm, kisha thonë, jo vetëm të partive shqiptare në Parlamentin e Kosovës, po dhe të pakicave jo shqiptare, dhe është një lajm i mirë, do të thonë, që Kosova më në fund i ka kapacitetet e veta mbrojtëse. Mirë, ju jeni pjesë edhe komisionit për mbikëqyrjen e FSK-s. Sa ka qenë e zëshme rruga deri dita e sotme? Po vetë fakti që shkum, do të thonë, rreth 19 vite që nga marrimi i luftës, transformimi i UÇK-s në TMK në FSK, po ashtu edhe nga pakoja disare që parashihen në 2013, do të thonë, dera në sot në 2018 nuk ka qenë rrugë e lehtë, por unë mendoj që merite përbashkët të gjithë spektrit politik e kontribut dhënës që edhe sot e dëshmuan që për tema nacionale gjithë jemi bashku ne edhe
Mendoj që është një arritur e madhe e Republikës Kosovës në këtë rast, edhe është edhe një shpagim ndaj gjithë atyne brezave që kanë dhonë dhe i sot, sepse unë mendoj që kjo ushtri e ka themelin gjakën sakrificë. Është një rezultat i kënaqshëm, nuk e kemi kryer krejt punën, ne kemi punë edhe në vazhdimsi, do t'i amandamentojmë ligjet, do t'jemi të gatshëm ju kriju hapësinë të nevojshme edhe komunitetit serb, sepse kjo forcë mbrojtëse në këtë rast është e gjithë qytetarëve të Kosovës, është pa dallim etnie, dhe me thonë edhe serbët e Kosovës duhet ta shohin këtë mekanizëm ose këtë ushtri si pjesë të përbashkëtë të tyre. Ne nuk kemi kriju ushtri etnike, po jemi të gatshëm ju kriju hapësirën edhe aty, edhe do ta shohin se që edhe në perspektivë Beogradi zyrtar po i shantazhon qytetarët serbë dhe serbët e Kosovës duhet ta shohin si forcë vetën. Çfarë duhet bëjnë institucionet që ta kemi një ushtri më të fortë? Institucionet e kanë kryer detyrën e vetë sot. Buxheti është i krijuar, i kam dëgjuar disa llafe që folin se jo nuk e kemi buxhetin e nevojshëm. Ne kemi pe 2013 buxhetin e rezervë në bazë të rishikimit të sektorit strategjik të sigurisë 5.5 milion dhe nuk qëndron që nuk ka buxhet. Ky hap ka fillu sot dhe është një hap afatgjatë që do të vazhdon rreth 10 vite në krijimin e plot kapaciteteve mbrojtëse. Nuk është asnjë fije problem baza buxhetore. Përkundrazi, Kosova ka buxhet të mjaftueshëm për të krijuar kapacitetet e plota mbrojtëse, mekanizmat logjistik, trupat, funksionimin drejt Ministria e Mbrojtjes. Mirë, ti kthehemi pak rrugës deri tek ushtria. Zoti Haradinaj, ju jeni njëri prej 3 pjesëtarëve të UÇK-s që keni dalë publikisht në skenë për herë të parë, do të thotë. Na thuaj pak ç'është ndodhi çmilitarizimi i krimit të MK-s, FSK-s, tash radha ushtrisë. Çfarë përjetimi është kjo? Në të fakti që në atë paraqitjen publike ishte Muj Krasniqi dhe sot ajo është një heroj i kombit, dëshmon se për me mri këtë ditë është sakrifikuar shumë, edhe mendoj që ne fazat e para të fillimit luftës ose të krijimit të UÇK-s ka qenë një vullnet i nacionalizmit, një vullnet për çlirimin e Kosovës. Ndërsa sot për herë të parë në historinë, kisha thonë të Kosovës, po krijojmë një mekanizëm mbrojtës ku 101 deputet i dhanë mbështetje në legislativë, në parlamentin e Kosovës, në organin më të lartë ku merren vendimet. Dhe kjo jo vetëm për mua, po unë mendoj për krejt qytetarët e Kosovës është një ndjenjë emocionale, sepse ne më në fund pe krijojmë ata të cilën e kemi ndruar me shekuj. Edhe natyrisht se unë i kisha uru gjithë, domethënë për këtë sukses, duke shpresuar që në të ardhmen do të jemi pjesë e NATO-s, do të jemi garantues paqes, do të jemi sigurues të territorit dhe sovranitetit e integritetit territorial, po pse mos të jemi që do të jemi edhe sponsor të paqes edhe me aleatë e NATO-s, kudo që do të ketë nevojë, trupat tona do të jenë gatshëm me kontribuar. Faleminderit shumë për kohën dhe urime ushtria. Urime dhe juve dhe gjithë qytetarëve. Faleminderit. Menjëherë ka ardhur edhe reagimi i NATO-s. Një zyrtar i Aleancës Veriatlantike i ka thënë RTK-s se pozicioni i NATO-s është i qartë. NATO mbështet zhvillimin e forcës së sigurisë së Kosovës në mandatin e saj aktual. Forca e sigurisë së Kosovës është një forcë profesionale dhe një burim stabiliteti rajonal. Nëse ky mandat evoluon, Këshilli i Atlantikut të Veriut do të duhet të rishqyrtoj nivelin e angazhimit të NATO-s në Kosovë. Është rëndësishme që për çdo iniciativë në lidhje me mandatin e forcës së sigurisë së Kosovës të ketë konsultim të plot me të gjitha komunitetet në Kosovë dhe me aleatët e NATO-s. NATO mbetet e angazhuar për sigurinë dhe stabilitetin e Kosovës. Përmes KFOR-it, operacionit ton më të gjatë thuhet në përgjigjen e zyrtarit të NATO-s. Po sot KFOR-i organizoi ushtrimin Shpata Argjend në bashkëpunim me ekipin këshillëdhënës dhe ndërlidhës të NATO-s, OKB-n dhe EULEX-in. Qëllimi i këtij ushtrimi është mundësia e trajtimit dhe ushtrimi për situata emergjente, si ato të tërmeteve dhe vëshimeve. Me këtë rast, kryeministri Ramush Haradinaj tha se është falendërues ndaj KFOR-it dhe organizatave të tjera në Kosovë për bashkëpunimin e ruajtjes së sigurisë dhe paqes, jo vetëm në Kosovë, por edhe më gjerë. Kryeministri Ramush Haradinaj vlerësoi lart rolin e KFOR-it për kontributin e dhënë për paqen dhe sigurinë në Kosovë. Jemi krenar sot që me njohuri tuaja, me përvojën tuaj, me ekspertizën tuaj të na ndihmoni neve që kemi partnerët tuaj e keni FSK-n. Shumica janë këtu dhe duhet të jemi krenar për atë çfarë keni arritë si KFOR në Kosovë dhe më vjen mirë të shoh se si institucioni i sigurisë së Kosovës, NATO e shumë të tjera janë duke punuar së bashku.
Haradinaj shtoi se ky ushtrim do të ndihmoj vendin që të ballafaqohet me emergjencat, fatkeqësitë natyrore apo krizat të tjera. Komandanti i KFOR-it Salvatore Goqi tha se pavarësisht të gjithave kanë arritur që të prezantojnë vështirësitë dhe të paraqesin këtë ushtrim në nivelin më të mirë të teknologjisë dhe profesionalizimit. Ne menduam se kjo është rruga e drejtë për një shtet model, një institucion model që duhet të merret me këtë. Kështu që ne jemi duke u përpjekur të transferojmë tek ju këto aftësi. Në këtë ushtrim janë përfshirë 17 agjenci, për të cilat kryeministri i Kosovës tha se është praktike mirë, sepse ka prej tyre që janë takuar për herë të parë. Sipas tij, në këtë formë do të arrijnë të bashkëpunojnë mes vete. Krye parlamentari Veseli ka takuar në Berlin zyrtar të lartë gjerman në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe në Kancelarinë gjermane, ku ka marrë rikonfirmim se Gjermania do të mbështesë Republikën e Kosovës në të gjitha fushat. Në takim me zyrtar të lartë gjerman Jan Hecker, kryeparlamentari Veseli ka diskutuar për procesin e liberalizimit e vizave për Kosovën dhe për fazën finale të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Gjatë diskutimit për çështjen e dialogut, kryeparlamentari Kadri Veseli e ka njoftuar zyrtarin gjerman për përpjekjen e tij prej disa muajsh për të arritur konsensus brenda Kuvendit të Kosovës për nxjerrjen e një rezolute e cila rikonfirmon qëndrimet e Shtetit të Kosovës për integritetin territorial dhe pacenueshmërinë e sovranitetit. Flasim tani për një temë shumë të ndjeshme që nga lufta e Kosovës, dhunimet e vajzave e grave nga militaret e paramilitaret serb, krim ky që po vazhdon të jetë i pandëshkueshëm. Ka qenë rrëfimi i gruas shqiptare, Vasfie Krasniqi Godman, e cila tronditi opinionin me tregimin e saj për dhunën seksuale që kishte përjetuar nga serbët kur ishte 16 vjeçare. E sot ajo u dekorua me titullin qytetare e merituar e Kosovës nga presidenti Thaçi. Kryeministri po ashtu e përgëzoi Vasfien për guximin e përmasave heroike. Vasfie Krasniqi Godman u bë gruaja e parë në Kosovë që rrëfeu publikisht dhunën seksuale që kishte përjetuar gjatë luftës kur ishte vetëm 16 vjeçe. Për rrëfimin e saj publik dhe tmerrin që kishte përjetuar, Vasfie Krasniqi Godman u dekorua sot me titullin qytetare e merituar e Kosovës nga presidenti Hashim Thaçi. Ky i fundit tha se rrëfimi i Vasfies duhet të shërbejë për diçka. Një rrëfim që thret ndërgjegjen edhe në Kosovë, duhet të thret edhe ndërgjegjen e vetë popullit sërb, por duhet të thret edhe ndërgjegjen e drejtësisë ndërkombëtare që e vërteta po thuhet, po drejtësia nuk po zbatohet. I pari i vendit falenderoi gratë ndërsa i kritikoi burrat. Unë dëshiroj të falenderoj edhe Feridën për punën e saj të jashtëzakonshme që ka bërë për sensibilizimin e kësaj çështje, presidentin Njahjava, ambasadorën Qetaku, ato është për ne burrat e Kosovës, duhet lihemi të turpruar që s'kemi bërë më tepër. Përveç falenderimit, Vasfie Krasniqi Godman pati edhe një kërkesë nga shefi i shtetit. Në emër të gjithave, unë du me i falenderoj juve për dekoratën, po na dojnë mbrojtje dhe drejtësi juridike. Krasniqi Godman u prit edhe nga kryeministri Ramush Haradinaj. Ai e përgëzoi Vasfien për guximin e përmasave heroike. Ai shtoi se të gjitha viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës kanë mbështetjen institucionale dhe asnjëherë nuk duhet të ndihen të vetme në këtë betejë për drejtësi. Besim tani në kufirin me Serbinë, vendkalimi kufitar që lidh shtetin ton me fqinjet në Mërdar tani ka një pamje krejt tjetër. Autoritetet e Kosovës e kanë nisur punën në objektet e reja, por e njëjta gjë nuk po ndodhet edhe tek pjesa serbe, të cilët po refuzojnë pavarësisht se kjo rrjedh nga marrëveshja për menaxhimin e integruar të kufirit në dialogun e Brukselit. Vendkalimi kufitar që lidh Kosovën me Serbinë në Mërdar tani ka pamje krejt tjetër. Autoritetet e Kosovës tash e 5 ditë kanë filluar punën në objektet e reja, por e njëjta gjë nuk po ndodh edhe tek pala serbe. Ata vazhdojnë të refuzojnë të hyjnë në objektet e reja për çka ende nuk janë inauguruar objektet në fjalë. Madje me bindjen e autoriteteve serbe për këtë çështje po merret edhe shefja e BE-s në Kosovë, Natalia Apostolova.
Jemi në vendkalimin kufitar Kosovë-Serbi. Këtu prapa me janë objektet e ndërtuara nga Bashkimi Evropian për autoritetet e Republikës së Serbisë. Autoritetet këto të cilat refuzojnë të hyjnë në këto objekte mjaft moderne për të kryer punën e tyre në këtë vendkalim. Kjo pikë kufitare, të cilën Bashkimi Evropian e financoi me rreth 4 milion euro, është arritur në kuadër të marrëveshjes për menaxhimin e integruar të kufive në dialogun Kosovë-Serbi në Bruksel. Qytetarët besojnë se tashëtutje do t'i kryejnë më lehtë procedurat në kufi. Është kënaqësi e madhe, është një ndërtim shumë i mirë, është lumëgjërsi, është shumë e mire, kështu që ju uroj edhe vullnetarëve, edhe policisë, dhe Ministrisë Punëve të Brendshme, edhe Kosovës për një kufi që është i lloj të tillë. Kështu që jemi të kënaqur. Për me pa bukur ka shumë, për çështë do të shkon nuk e di, se nuk varet prej tanëve, varet prej për të llovit që po bën, varet prej mishive. Për ta shko ka mirë, inshallah shkon edhe mirë puna. Zëdhënësi i doganës Adriatik Stabileci thot se krijimi kushteve të mira për punë do të përshpejtoj procedurat e kalimit kufitar. Ky projekt realisht, siç e shihni ju pas meje, ka kriju kushte shumë moderne për funksionimin e kësaj pike kufitare. Realisht mund të flasim që në të kaluarën kemi pas probleme infrastrukturore në këtë pikë kufitare, por tani shpresojmë që edhe në të ardhmen çdo gjë të shkojë në rregull dhe gjitha përgatitjet siç e shihni edhe ju janë bërë në vendin e duhur dhe në kohën e duhur. Vend kalimi kufitar i Merdarës ka 5 korsi për qarkullimin e automjeteve në secilin drejtim me objekte dhe pajisje moderne. Ndryshe, Bashkimi Evropian pritet të ndërtoj edhe objekte të tjera në vendkalimit kufitare Kosovë-Serbi. Banorët shqiptar të fshatit Uglar e kanë një shqetësim. Ata po kërkojnë që të shkëputen nga komuna e Graçanicës dhe të bashkohen me fush Kosovën, të cilën e kanë afër vetëm 200 metra, kurse territorialisht janë larg me komunën që i përkasin 13 kilometra. Kjo është pika kufitare e territorit midis komunës së fushë Kosovës dhe asaj të Graçanicës. Në anën e djathtë gjendet fshati Uglar i Graçanicës, ndërsa në anën tjetër jetojnë qytetarët e fushë Kosovës. Banorët e fshatit Uglar për nga afërsia i ndajnë vetëm 200 metra me territorin e fushë Kosovës, ndërsa me atë të Graçanicës kanë rreth 13 kilometra. Përveç largësisë dhe mungesa e investimeve nga ana komunës së Graçanicës, ka detyruar Bejtullah Avdullahun dhe 191 banorët e fshatit Uglar që të mendojnë zhvendosjen në komunën e fushë Kosovës, pasi edhe në të kaluaren, ky fshat kishte qenë fillimisht si fshat në kompetencë të fushë Kosovës. Unë jam banues dashuri pari aty, nuk i kam shtëpiat as 100 metra larg fushë Kosovës, komunës. Tash duhet me shku 13 kilometra e gjys për ne hap diçka në fushë në Graçanicë. Gjithashtu ata shprehen të pasigurt për shkak të largësisë me komunën e tyre. Jënë vjedhën disa vetura para 2-3 dite, mundet nesër më vjedhë edhe shtëpia, mundet më vjedhë edhe fëmia, mundet më vjedhë edhe dikush tjetër, ose plesht, nuk jem sigurt në çdo aspekt. Policia e Graçanicës dekte në atë vjen mundet me ndodhen bën haki 3-4 orë, kur e kena këtu policinë më afër. Ata me anë të nënshkrimit të peticionit kërkojnë mbështetjen e nismes së tyre. Na do i tërhetuam të gjitha institucionet vendimore, domethënë, si qeverisë dhe herë, si deputetëve, grupe parlamentare që janë gjithëve që me na përka. Nën kryetari komunës së fushë Kosovës, Fadil Krasniqi, shprehti hapur për pranimin e kërkesës së këtyre qytetarëve, por kjo situatë sipas tij fillimisht duhet të kalojë nëpër procedura ligjore. Se ekziston ligji mbi kufit administrativ që është, edhe ekziston udhëzimi administrativ i 2013 që ka të bëjë me zbatimin e ligjit të katastrit Kosovës. Por me gjithato, këto e gjitha procedura, sepse vendimin përfundimtar për këtë duhet ta merr Kuvendi i Republikës Kosovës. Fshati Uglar ka mbi 1000 banor shqiptar, ndërsa në të kaluaren, ky fshat ishte në kompetencë të komunës së fushë Kosovës, por që nga periudha e decentralizimit të ndarjes së kufimeve administrativ në formimin e komunave të reja, ky fshat kaloi në komunën e Graçanicës. Dita e Bashkimit Evropian kundër trafikimit me qenie njerëzore është shënuar sot edhe në Kosovë.
Me këtë rast është organizuar tryez diskutimi nga Ministria e Punëve të Brendshme me moton mos hesht ndihmo luftimin e trafikimit me njerëz. Dita e Bashkimit Evropian kundër trafikimit me qenie njerëzore është shënuar sot edhe në Kosovë. Me këtë rast është organizuar tryez diskutimi nga Ministria e Punëve të Brendshme me moton mos hesht ndihmo luftimin e trafikimit me njerëz. Në këtë konferencë, presidenti tha që duke falenderuar BE-n dhe SBA-n për mbështetjen që nga dhënë Kosovës, bëri thirrje që së bashku të luftohet ky krim. Për viktimat e këtij krimi do të jemi të pa kompromis me kriminalet. Ftoj të gjithë qytetarët e Kosovës, institucionet e sigurisë, të drejtësisë, shoqërisë civile, dhe të mediave që të vënë pjesë e kësaj lufte dhe pjesë e fitores kundër saj. Ju falenderoj shumë. E kryeministri Haradinaj tha se Kosova duhet të jetë pjesë e vendeve ku luftohet trafikimi i qenieve njerëzore. Kosova po ashtu është e sfiduar në luftën kundër trafikimit me qenie njerëzore, për shkak se ende nuk është anëtare e Interpolit dhe Europolit, po besoj shumë që me anëtarësimin e Interpol, Kosova do të jetë edhe më e aftë edhe më në gjendje të zhvillojë partneritet me të gjitha institucionet relevante në luftën kundër trafikimit me qenie njerëzore. Shefja e zyrës së BE-s në Kosovë, Natalia Apostolova, tha se trafikimi i vajzave dhe grave është më i përhapur në të gjithë botën. Ai shtoi se Kosova është vend tranzit i trafikimit me qenie njerëzore. Trafikimi të qenieve njerëzore është të top prioritet në të gjithë botën. Trafikimi me qenie njerëzore mbetet një formë profitabile e krimit organizuar dhe serioz dhe shkelja e rënde të drejtave njerëzve, po shprehimisht e ndaluar nga Karta Evropiane për të drejtat themelore. Po thuaj se çdo vend në botë preket nga trafikimi. Të pranishëm në këtë konferencë ishin edhe Ministri i Punëve të Brendshme Ekrem Mustafa dhe Ministri i Drejtësisë Aberlan Tahiri, të cilët thanë se luftimi i trafikimit të qenieve njerëzore është prioritet i BE-s dhe është prioritet edhe i institucioneve në Kosovë. Sipas sulumtimit të bërë nga BE-ja, gratë dhe fëmijët, veçanërisht ato që vijnë nga zonat rurale, identifikohen si më të prekurat nga trafikimi, ndërsa komunat më të prekura janë Prishtina, Mitrovica dhe Ferizaj. Java e bizneseve të diasporës të boj afarist nga vendet të ndryshme, ndërsa organizuan nga Ministria Diasporës dhe Investimeve Strategjike dhe Odës Ekonomike Gjermano-Kosovare. Pjesëmarrës nga 11 vende të ndryshme dhe 300 bizneseve nga diaspora ishin të pranishëm në javën e biznesit të diasporës. Të pranishëm në këtë ngjarje të rëndësishme për ngritje socioekonomike ishin përfaqësues institucional të vendit dhe mysafir. Presidenti tha që nga ekspozeja e tij politike konstatoi: Kosova NATO në Bashkimin Evropian, edhe mundësi tuaja për investimin shumë më të mëdha. Edhe investimet ndërkombëtare shumë më të mëdha. Nuk mund të krenohemi me investimet ndërkombëtare që kanë ndodhur në 50 vitet e fundit në Kosovë. Ne nuk po kërkojmë atë ndihmë që keni dhënë dikur për Kosovën. Ne sot po kërkojmë që jetoni e punoni në këtë vend tuaj. Gjani mundësinë dhe interesin. Me kohë është parë se motori i zhvillimit të vendit është Mërgata Jon dhe bizneset e saj dhe remitencat që i dërgojnë thonë bashkëorganizatorët. Qëllimi edhe këtij takimi sot, edhe shumë takime që kemi pas bashkë, është që si të thellohet ky bashkëpunim, si të përmirësohet ky bashkëpunim. Për shembull, ne ju ftojmë këtu që të merrni pjesë edhe në proces privatizimit. Ju inkurajoj që të parashtroni pyetje, që t'i ndani shqetësimet që i keni me neve dhe gjithashtu të mbledhni sa më shumë informata që janë të nevojshme për juve. E ministri shqiptar i diasporës Pandeli Majko tha se diaspora nuk përfaqëson një masë njerëzish. Por edhe përfaqëson një cilësi të jetës përditshme, jo vetëm të Kosovës, po edhe të Shqipërisë, dhe të Maqedonisë, dhe të Malit Zi. Investimet në vend pa u tjetërsuar pronësia, fizibiliteti dhe implementimi i kontratave, kërkesa për emërim të një përfaqësuesi të bizneseve nga diaspora në qeverinë e Kosovës dhe hapja e qendrave informuese në konsullata për investime do të informonte bizneset për shtigje dhe arritje të reja në biznes, u tha në këtë rast. Vazhdon drama e zhdukjes së gazetarit saudit Jamal Khashoggi. SBA-ja po i kërkon Turqisë provat e vrasjes së tij.
SBA i ka kërkuar Turqis një regjistrim që thuhet se ofron dëshmi të forta se gazetari saudit Jamal Khashoggi u vra në konsulatën saudite të Stambollit, pasi ka konfirmuar se regjistrimet që dëshmojnë vrasjen janë duke u kërkuar nga Turqia. Trump ka thënë se ende nuk është i sigurt se ato ekzistojnë, por ka shtuar se mbase edhe mund të ekzistojnë. Trump ka thënë se po pret një raport nga sekretari i shtetit Mike Pompeo, i cili sapo ka vizituar Arabinë Saudite dhe Turqinë. Presidenti tha se e vërteta do të dalë deri në fund të javës. Ai hodhi poshtë sugjerimet se po përpiqej të mbulonte Arabinë Saudite. Jo as pak, thjesht dua ta di se çfarë po ndodh, ka deklaruar Trump. Të mërkurën dhe të ejntën, hetuesit turq shpenzuan pothuajse 9 orë duke kërkuar rezidencën e konsullit saudit, pastaj duke u zhvendosur në konsullat rreth 200 metra larg. Ekipi përfshinte prokurorët dhe ekspertët e forenzikës në uniforma të bardha. Zoti Khashoggi nuk është parë më që kur hyri në ndërtesë me 2 tetor, ndërsa Arabia Saudite e mohon vrasjen e tij. Arabia Saudite është një nga aleatët më të afërt të Washingtonit dhe zhdukja e Khashoggit po e vë administratën në pozitë të vështirë. Ndërkohë Washington Post ka botuar kolumnën e fundit që zoti Khashoggi e shkroi para zhdukjes së tij. Ai flet aty për rëndësinë e mediave të lira në lindjen e mesme. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion lajmesh. Mirupafshim.